drejt për drejt. Komunikimi i ministrit Albin Kurti me Milan Radojqiç. Vlas ekipi i tij, emisarët e tij, sepse nuk mundet askush, ason, kur kam qenë shefi grupit parlamentar, as kolektemi, nuk mundet me mor iniciativa tila të takimeve, pa lejen, pa pëlqimin, pa raportimin mbrapa, të gjenë, në situatave. Dhe të caktu me politike, sepse kur jenë në kuvend, kejt disa detyra specifikisht me realizu, po asme një deputet nuk mundesh me u taku edhe së në taku është pa pas një koordinim me ata që jënë përgjegjës, edhe para, edhe pas takimit. E jo me një autoriteti cili ka kufizime nga thesari, Amerikan, por është udhec politik në atë grup. Edhe me vetë faktin që shefja grupit parlamentar të shumicës, zonja Kusari, Lila ka, mor takim, se cili beson që Zoti Kurti e ka leju, edhe e ka dëgju raportimin e saj pas takimit, edhe e ka leju mandej me ndodhë dhe takimit e tjera, edhe ministrat e ti tjere me u taku ndashta, edhe me komuniku me Zotin Radojqiç. Kjo është problemi që duhet me shpjegu. Ai nuk doli me shpjegu. Nuk doli me thonë që unë nuk i kam thonë, unë nuk i kam porosit, vëja distancuën nga takimet e profilit tilë, por ai tha, shefja grupit parlamentare ka për detyrë me bo shumicë parlamentare. Praktikisht e mbuloj veprimin e zonjës Kusari Lila, dhe pse është taku me një njeri cili në Kosovë nuk ka lidhje që i adresohet problemet tila, po ka kufizime, ne nuk mund të takohemi me njerë që janë të involuar në krim, të organizuar, korrupsion, denum, edhe në lista të caktume të kufizimeve të partnerëve të ndërkombëtarë. A rrëzoi zotri Haziri kjo të mburojën që lëvizjavet vendosje kishte vazhdimisht dhe që etiketon të tjerët kur takoheshi me listën serbe, ndërkohë që vetë thoshte se të gjitha do t'i bëjmë pa nevojën dhe pa ndihmën e listës serbe. Ajo rrëzoi këtë mburoj? Definitivisht, rrëzu, po ka ra për tokë, gjithçka është baltos, gjithçka u bë pa besueshme më. Takimi edhe bashkëpunimi me listën serbe është pjesë funksionale, sepse nëse kthehesh mbrapa e shef tani, cilat ligje kanë abstenu, kanë bë favore, cilat ligje i kanë kundërshtu, dhe cilat ligje i kanë mbështet, e shef realisht që është një lloj koordinimi në mes tyre të përfshirë edhe rastin e zgjedhjes presidentit për kurrë, pse s'ka pas nevojë. Por janë sjellë në mos besim ndaj neve si opozitë, do ju ka dash dikush për me qenë garantues atje. Jo vetëm në komunikim me listën serbe, në komunikim me Beogradin, edhe në takime tjera të dialogut, po del ke diçka tjetër. Nga aja që është tonë është pritë ma herët, po del ke diçka tjetër, dhe pse pozicionin që e kemë sot do kë, pozicionin negocimit, por katër komuna në verit Mitrovicës janë në bojkot, vakumi institucional nuk është leju falë edhe partnerve të ndërkombëtar, kemi kryetarë në detyrë që në zgjedhë aty, por që Zoti Kurti tash dy ditë e ka fillu procesin e largimit të tyre me peticion, që në nënkupton shkarkim për mes një forme të peticionet qytetarë. Se si në qëfar forme do të prodhon institucionet e Kosovës, ato dokumentin nuk e di. Ne s'kemi liqë për referendum, s'kemi regulore që e sankcionon, e regulon këtë qështje, do të prodhot për këtë ras diçka, por për mëndemi dhe me dhe keq edhe ka më bo prezidari rrezik shumë të ardhme. Në ndërkohë që në LDK keni nisur një vot